Nëse vështirë, ku ndoshta është shumë e vështirë, por gjithsesi ne do bëjmë maksimumin. Kuptohet që favorit janë ata, por gjithsesi shohim çfarë do prodhoi fusha. Po loja fillon 0-0, kështu që edhe mund të marrë 0-0, është sa gjë s'dihet. Nëse do ishte kaq i parashikueshëm, do ishte kaq i bukur futbolli. Thash, favorit nuk mund ta fshehim, ata kanë potenciale të mëdha, po ne do bëjmë punën tonë, jemi në shtëpi, do mbështetemi nga tifozët, kështu që shpresoj, shkojmë sa më ne mendojmë këtë ndeshje, pastaj çojmë. Nëse do jemi në vend parë, është një gjë shumë e rëndësishme për vazhdimsinë e rrugës deri në fund.